E pra mi vazhdojnë dhe më tuqje të qëndroni me emisionin e pas mëngjesit. Tani jemi në rubrikën më kulminante gjatë gjithë emisionit, se zakonisht rubrikën me të ftuarin. Një temë që do të diskutojmë sot është tema mjaft aktuale. Dim që ditëve të fundit vendin tonë e kanë kapluar një val tërmetesh dhe pikrisht kjo është tema cilën do të diskutojmë. Por do shohim në një këndvështrim tjetër. Tërmetet në bazë të konfeksionit islam janë sprov apo janë dënime nga Zoti? Do mësojmë së bashku nga një profesionist i këtij drejtimi. Kemi privilegjin që sërish të kemi të ftuar në emisionin ton Omer Dauti, imam në fshatin Kallnik. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirë se gjetëm dhe faleminderit juve për ftesën që na bët. Në fakt, e theksova edhe më herët temën cilën do të diskutojmë, do të flasim për çështjen e tërmeteve, por edhe mbi gjitha katastrofave natyrore. Si është Islami? Janë sprova apo dënime? Fillimisht ne si besimtarë jemi të mësuar nga pejgamberi i dashur Muhamedi alayhi salam që të gjitha bisedat, të gjitha fjalimet të fillojmë duke falëndruar krijuesin ton për të gjitha mundësitë e mira dhe për të gjitha mirësitë e shumta që na i ka dhënë në jetën tonë. Dërgojmë përshëndetjet tona në këtë ditë të bukur të xhumaje për më të dashurin e zemrave tona Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, për familjen e tij shumë të pastër, shokët e tij tepër besnik dhe mbi të gjitha ata që e ndjekin dhe janë duke ndjekur rrugën e pejgamberit alayhi salatu wassalam deri në ditën e gjykimit. Pasi që jemi në ditë xhumaje, në ditë ku pranohen dua dhe lutje tek Allahu xhallashanuhu, shfrytëzoj rastin që ta lutsoj Allahun xhallashanuhu që të na mundsoj që të jemi nga njerëzit të cilët në jetën e shkurtër të kësaj dhunjaje ndjekim si asnjë shembull tjetër, shembullin më të mirë në historinë e njerëzimit, shembullin e pejgamberit alayhi salam, nga se Allahu xhallashanuhu ka përcaktuar dhe ka vënë rregull që të lumtur dhe të qetë do të jenë në jetën e tyre vetëm ata njerëz të cilët për shembull të tyre e marrin shembullin e Muhamedit alayhi salam. Siç e thatë edhe ju në fillim të programit, ditëve të fundit, vendi jonë është kapluar nga disa tërmete. Dhe këta tërmete jo pak kanë shtuar frigën tek njerëzit në këtë vend. Dhe realisht është për të frikësuar. Këta tërmete, si që dim dhe me thënë të gjithë, epiqenën e kanë pasë në kryeqytetin tonë, në Shkupra, dhe atje, për dallim do të thënë nga qyteti jonë Tetova, atje njerëzit e kanë përjetuar më rënd dhe bisedat do të thënë janë bërë shumë në lidhje me këtë. Por edhe tek ne do të thënë nuk kanë kaluar të gjitha këto pa biseda. Dhe normal këto biseda nuk janë bërë biseda profesionale, por janë bërë biseda do të thënë të njerëzve, të kafeve dhe të njerëzve të cilët kanë biseduar, mirë po nuk kanë paraqitur ndonjë argument qoftë në aspektin shkencor, as argumente në aspektin fetar. Por të gjitha këta, njerëzit profesionist nuk i kanë lënë, do me thëmë, pa i biseduar. Ajo që ka na intereson neve sot në program, të mundohemi, do me thëmë, në pika shumë të shkurtra, nga se çështja e tërmeteve në Kur'an përmendet shumë, por edhe në hadithet pejgamberit alayhi salam përmendet shumë, por edhe në historinë islame ka shumë gjëra për të reguar në lidhje me tërmetet, mirë po ne, duke dashur që t'japim mesazhe në lidhje me këtë, që njerëzit të mos thojnë gjëra që realisht nuk janë dhe nëpërmjet atyre gjërave të përhapin panik tek njerëzit, e që kjo panik do të thonë të jetë pa do të thonë të jetë panik e cila nuk ka nevojë të jetë në mesin e njerëzve, sepse dikush ka fol diçka që nuk është. Dhe të mundohemi që të paraqesim atë çfarë Allahu xhallashanuhu në Kur'an në thotë në lidhje me këtë. Sa i përket tërmeteve, para se të dalim tek çështja e pyetjes, dhe me thanë, që thatë se a janë sprova, po a janë dëni, sa i përket tërmeteve në aspektin islam, ne edhim fort mirë se Allahu Gjellëshanuhu neve në ka folur për krijimtarinë e ti. Dhe në thonë në Kur'an, për shembul, në krijimin e qijeve dhe të tokës, në ndryshimin e natës dhe të ditës, dhe përfundon ajeti kuranor, dhe thotë Allahu, çdo gjë ka argument për njerëzit që mendojnë. Nga kjo kuptojmë dy gjëra, se Allahu Gjellëshanuhu është krijuesi i qijeve dhe i tokës, dhe ne kemi besim të plot në lidhje me këtë dhe nuk kemi pikën e dyshimit. Tjetra, do me thanë, është shumë interesante
përfundimi i këtij ajeti, se Allahu xhallahu thotë se çdo gjë ka argument për njerëzit e mençur, që i bie domethënë se besimtari musliman i cili është i zgjuar, të gjithë krijimtarinë Allahu xhallahu nuk e sheh vetëm si një mundësi domethënë nga Allahu xhallahu që neve na e ka dhënë për të jetuar, por nga të gjitha këto besimtari është i thirrur që të vret trunin e tij dhe të mendoj se si Allahu Gjellëshanu i ka krijuar të gjitha këto. Dhe tash, Allahu Gjellëshanu hu me krijimin e tokës, neve ne ka dhënë një mundësi shumë të mirë që ne të jetojmë. Ne të shfrytëzojmë tokën, ne të jemi të qetë në tokë. Para mendo nëse toka nuk do të ishte e përshtatshme për banim. Para mendo në qofë se ne nuk do të kishim mundësi dhe qetësin që e përjetojmë për çdo natë dhe për çdo ditë jetën tonë. Por Allah thotë, dhe ne e bëm të përshtatshme tokën për njerëzit, për të banuar ata. Pastaj, në një sura, Allahu Gjellëshanu thot, ne njerëzit i krijuam nga toka, që i bije, se babai jon, Ademi alihi selam, prej ardhja ti është nga toka. Vazhdon dhe thot, Allahu Gjellëshanu, dhe në tokë e bëm që ata të jetojnë, ose me fjalë të tjera, nga toka të jetojnë, do me thënë, në ushqimet, i marim nga toka, në përmjet të mbjellurave që i bëjmë, në përmjet punës që i bëjmë. Dhe, thot, në tokë jetojnë dhe përfundon ajeti kuranor, përsëri në tokë do të kthehen. Dhe përsëri përfundimi jonë është në tokë. Dhe kjo është mirësia më e madhe, nga ana Allahu Gjellëshanu dhe mbulon toka. Pra mendon në qofë se toka nuk do të luante edhe rolin dhe nuk do të luante funksionin që ne ti varrosnim njerëzit të mos ndëgjohet era ose të mos ndëgjohet, të mos shihet se çfarë bëhet më pas, domethënë me njeriu. E kjo domethënë është rregull prej rregullave të Allahut xhallashanu. Por besimtari këtë ajete kuranore duhet t'i mendoj. Allahu e bëri të përshtatshme tokën për banim. Çka nëse toka do të ishte e përshtatshme për banim? Çka nëse nëpërmjet tokës ne nuk do të mund të jetonim? Çka nëse toka nuk do të ishte pjellore? Çka në qoftë se ne do të mbjellnim dhe nuk do të korrnim asnjë gjë hiç. Por për të gjitha këto, a nuk duhet falemëruar Zoti? A nuk duhet t'i thuhet Zotit një ham, një falemnderim në mënyrën më të sinqertë të mundshme? Sepse ti nëpërmjet këtyre ajeteve kuranore duhet të kuptosh se ti mundesh të jetosh pa çdo gjë, mirë po pa kushtet që Allahu na e ka dhënë për të jetuar, që ne për çdo ditë i shfrytëzojmë. Shfrytëzojmë ajrin që Allahu na ka dhënë. Allahu xhallashanu nuk na haron neve, na lëshon shi nga qielli për të bërë pjellore tokën, po këtë tokë do me thanë e mban të qetë. Për gjitha këto, a duhet haruar Zoti dhe a nuk duhet asnjëherë më i ranë në sesh dhe këtij Zoti? Por njerëzit çfarë bëjnë në përgjithësi? Mendojnë se gabimisht, mendojnë se Allahu e ka për obligim që t'i ruaj ata. Allahu e ka për obligim që të kujdeset për ta. Allahu e ka për obligim që qëndrojmë bi njerëzit me kujdesin e ti. Është e vërtet që Allahu qëndron dhe ne jemi domethënë në kujdesin e Allahu xhallashanu. Mirë po, në momentin kur njeriu i haron të gjitha këto mirësi, Allahu xhallashanu huwa xhalla xhelalu, Allahu dërgon diçka për të na përkujtuar. Andaj, këta përkujtime, në bazë të këtyre përkujtimeve, ne e kuptojmë se këto tërmete, apo përgjithësi fatkeqësit natyrore, janë sprova apo janë dënime. Mirë po, cili është modusi, cili është rruga, që neve do të na e qartësojë më mirë këtë çështje. Në qoftë se njeriu ka harruar Zotin, duke vrapuar pas dynjas, apo e kanë lodhur problemet e dynjas, apo e ka lodhur ndonjë dashuri, ikse, qoftë ndaj pasurisë, qoftë ndaj fëmijëve, dhe kjo ka bërë që ai të largohet nga Zoti. Allahu normal që do ta përkujtoj me diçka. Dhe përkujtimi i Allahut xhallashan është në forma të ndryshme, është çështje e Zotit. Dhe një prej përkujtimeve të Allahut xhallashan janë edhe fatkeqësitë natyrore që duhet mendja e ngritur dhe njeriu i zgjuar, besimtari i zgjuar duhet ta thirrë mendjen e tij dhe ta pyet mendjen e tij. Unë a e falenderova Zotin për gjithë ato që i tham? Unë e falemderova Zotin dhe jam në regull, në raport me Zotin, me këtë Zot që më ka dhënë këto mirësi kaq shumë ta. E tash, në qofë se ti i ke harruar këto mirësi, Allah po të përkujton se ka mundësi edhe ndryshe ta kesh jetën ti. Andaj,
E pas e diku në botë ndodhi një fatkesi, ne kemi pasur tërmete shumë të rënda me pasoja fatale, me humbje të mëdha të numrit të njerëzve, ne kemi pasur patëm vërshime, do me thanë më herët në Shkup, që rezultoj edhe me humbje të jetëve të njerëzve, me shkatrim në mas të pasurisë, madhe të njerëzve që e kanë të buar me vitet të tëra, dhe kjo duhet të jetë një mësim shumë i mirë, a thua valë pse kjo. Dhe tash, në qoftë se njeriu, pas fatkesive natyrore, ose pas ndonjë problemi në jetën e ti, ai problem, apo ajo fatkeqësi, bëhet arsye që ky njeri t'i kthehet Zotit, atëherë kjo është sprovë. Shumë e thjeshtë, ha? Por në qoftë se, fatkeqësitë natyrore, apo problemet që ndodhin në mesin e njerëzve, nuk ndryshojnë as pak gjendjen e asaj popullate, apo të njerëzve që jetojnë në atë vend ku ka ndodhur një fatkeqësi natyrore. Por se, edhe pse ndodhi një vërshim, edhe pse ndodhi një tërmet, edhe pse ndodhi një problem shumë i madh, njerëzit përsëri vazhduan ashtu siç ishin para asaj, atëherë kjo është dënim nga ana e Allahut xhallashanuhu dhe kjo nuk i ndalon dënimet e ardhshme që mund të vinë përsëri nga ana e Allahut xhallashanuhu wa xhalla jalal. Po, shumë e thjeshtë dhe shumë e qartë për të kuptuar në fakt. Kur jemi këtu te kjo çështja e bisedave të njerëzve jo profesional në këtë drejtim, kemi hasur dhe kemi lexuar që disa thonë që nuk duhet të friksoheni nga katastrofat natyrore, rasti vërshimeve dhe tërmeteve, sepse Allahu është kujdestari yt. Ndërka që të tjerët thonë që sipas këtyre vërshimeve duhet më tepër të shtoni frikë respektin ndaj Zotit. Tanë çfarë në fakt duhet bërë? Duhet friksuar apo duhet ndryshuar gjendjen? Megjithëse frika nuk mund të kontrollohet. Do doja Ariana një herë në aspektin fetar, do me thonë, të shof, të paraqesim para shikuesve të programit tënd, atë çfarë thot Islami në lidhje me punën e tërmeteve. Nga se nëse dikujt ja përmend Zotin në raste të tilla për shembull, ata më një herë thonë lere Zotin rahat këto punë. Po, në aspektin shkencor, do me thonë, dikush këto tërmete është munduar t'i shpjegojnë në format të tjera, duke e lënë komplet, do me thonë, duke anashkalu krijimtarinë e Allahut xhallashanuhu. Do me thonë, duke mos e shti në këtë çështje as pak islamin, duke u mundu që të zhvendosin mendimin e njerëzve nga aspekti fetar dhe duke u mundu që të meren me gjëra të tjera. Pastaj, do me thonë, edhe puna e parashikimeve të çështjeve të tërmeteve. Dhe kjo, do me thonë, ka bërë të vetën që të shtohet panika në mesin e njerëzve. Do thonë dëgjon, pasi ndodhi për shembull vërshimet, pasi ndodhen në Shkup, nuk pa ndonjë paralajmërim, do të thonë serioz se do të ketë vërshime. Po edhe në Tetov, para një viti që ndodhen, ne nuk dimë se pa ndonjë paralajmërim serioz dhe që të merren masa. Por se Allahu xhaleshanu dërgoi konfekon, bëu edhe bëhet. Po kush e kupton këtë? Jo të gjithë. E kuptojnë ata që janë të lidhur me Zotin, ja i kuptojnë ata që e vrasin mendjen e tyre. Pastaj ndodhen vërshimet. Çfarë bën? Mediat në përgjithësi do të thonë që u munduan të largojnë dhe të zhvendosin mendjen e njerëzve nga ajo çka duhet qëndroj në diçka tjetër dhe kjo bëri panik, kushtoi panik shumë të madhe tek njerëzit, tek popullata. Do të thonë pasi ndodhen, pritni se edhe sonte do të ketë vërshime. Pritëm, nuk ndodhi asnjë send hiç. Do thonë, kjo është çështje e Zotit. Këtë din vetëm Zoti. Çështja e tërmeteve. Allahu xhaleshanu nuk ka mundësi të ik nga kujdesi i tij diçka kaq e madhe. Nëse neve na është bërë me dije se nuk ndodh për shembull, nuk ndodh që edhe një gjethe në vjesht. Para mendo, nga kjo do të them kuptojm kujdesin e madh të Zotit ndaj neve. Nuk ndodh që edhe një gjethe në vjesht të bije nga pema e caktuar në cilën qëndron e që për atë të mos jetë në dije Allahu xhaleshanu. Në qoftë se dija e Allahut ka kapluar kaq shumë dhe është kaq e thellë, saqë nuk mund të ik askush shikimit dhe dijes së Zotit xhaleshanu. Atëherë çfarë mund të themi për tërmetet? A mund të themi se kjo është një rastësi nga çështja e natyrës e që Allahu xhaleshanu nuk din për këtë? Apo duhet mendohet diçka shumë më thellë? E tash, Allahu xhaleshanu me urtësitë e tij, me dijen e plotë të tij, ka urdhëruar që të ndodhë kjo. E tash, a jemi ne ata që mund të përcaktojmë
pse ka ndodhë? Jo, është gabim. A mund, a jemi ne ata që themi se Allahu na ka dënuar? Edhe kjo është gabim. A mund të themi ne se kjo që na ndodhi neve është për shkakun e kësaj apo të asaj, duke u mundu që të përcaktojmë dhe të merrim me problemet e të tjerëve duke haruar veten tonë. Dhe kjo është gabim shumë i madh. Njeriu, besimtari muslimani, duhet të jetë njeri dhe duhet përgatitet një musliman që jetën e tij ta jetoj duke u kujdes për veten e tij, fillimisht të ndërtoj dhe të rregulloj veten e tij dhe në ndërtimin e vetes së tij të mundohet të ndërtoj shoqërinë, por nuk mund të ndërtohet shoqëria duke akuzuar dhe duke i fajsuar të tjerët, nëse këtë nuk e bëri i dashuri i zemrave tona Muhamedi alayhis salam. Këtë nuk ishte metoda e thirrjes në Islam kjo që ne të akuzojmë të tjerë dhe të harojmë familjet tonë, të harojmë veten tonë dhe të harojmë dhe me thënë antarët e afer të njerëzëve me cilët ne jemi duke jetuar. E tash, kjo është nga Allahu Gjellëshanu, urtësin e kësa e din Allahu Gjellëshanu hu. Mirë po, ajo që ne mund të mendojmë dhe mund të flasim është ku jemi ne dhe ne a kemi merituar një gjë të tillë nga ana Allahu Gjellëshanu dhe të gjithë njerëzit do t'ja bëjnë këtë pyetje vetes atyre. A jemi ne ata që meritojmë kujdesin e madh të Zotit Gjellëshanu? Në qoftë se ti i ke raportet mirë me Zotin tënd, në qoftë se ti e ke falë namazin e sabat apo namazin e jacis, në qoftë se ti nuk i ke mërzitur prindrit e tu, dhe punë e punë që ne jemi të obliguar të i bëjmë në jetën tonë, jo tërmeti, por edhe vdekja është e mirë se ardhur, pavarësisht moshës që ne e kemi. Pse? Sepse për ne nuk është befasi vdekja. Ne jemi shumë ftyrë qelë para vdekjes, dhe ne me duar të hapura e presim vdekjen. Por kur? Atëherë kur ne e dim se jemi duke shkuar tek një Zot, i cili Zot do të na shpërblej për punën që ne e kemi bërë në këtë dunjo. Në atë çfarë theti, a duhet friksohemi? Në këtë parën, normal që s'kemi pse të friksohemi. Ne i kemi kryer të gjitha obligimet fetare dhe tash, a nga një tërmet, apo nga një vërshim, apo në një erë e rand, apo në një ndeshje, apo Allah, Zot e din më së miri nga çfarë na është përcaktuar vdekja jonë, do të ndodhë dhe neve nuk na befason, sepse ne që në momentin që kemi dalë në këtë dunjo, ne kemi lexuar disa ajete kuranore që neve na kanë qartësuar këtë çështje. Për shembull, çdo shpirt, Zoti thot në Kur'an, do ta shijoj vdekjen, pastaj tek ne do të ktheheni. Tash besimtari kur e lexon me bindjen dhe me besimin e plot në këtë, ai nuk, për të thënë, nuk është më befasi vdekja. Pastaj vdekjen e kemi më afër se damari i qafës. Ne jemi të përgatitur dhe duhet të përgatitemi në fakt se neve mund të na ndodhë vdekja në çdo moment dhe ne në çdo moment duhet të jemi mirë. Për këtë besimtari, çdo takim që do ta ketë me njerëzin do ta mendoj si takimin e tij të fundit. Çdo përshëndetje me familjarët e tij në shtëpi kur del nga shtëpia duhet ta kujtoj si përshëndetja e fundit. Çdo përshëndetje në mbrëmje me nënën kur shkoj në gjumë do ta mendoj si përshëndetja e fundit. Çdo namaz, çdo zeqat, çdo agjerim, çdo punë të mirë që bën, duhet ta perfeksionoj, do të bëj në formën më të mirë të mundshme dhe do të mendoj se kjo mund tjetë e fundit për të, sepse nuk do të ketë më një mundësit të tjetër, se realisht një përshëndetje do tjetë e fundit e jona në jetë, realisht një namaz do tjetë i fundit në jetë, realisht një punë, një vepër e mirë do tjetë e fundit, por kur gjitha këto të i bën, ti skema që ka friksohesh, po do ndodhë tërmet, po lëndodhë se nuk jam unaj që e ndali. Sigurisht. Po do ndodhë, po le të ndodhë, po ka mundësi të jetë me fatalitet shumë të rëndë. Caktimit të Allahut Gjellëshanu nuk i iket. Andaj çfarë? Andaj do me thanë, duhet të jetë i qetë dhe duhet të qëndroj pa asnjë farloj panike dhe duhet të shtoj sa më shumë istikfarin. Mirë, po kur friksohet njëriju? Njëriju friksohet atëherë kur nuk është i gatshëm për medal para Zotit. Pse? Sepse aje ka lezuar, ndoshta, për shembull, ka lezuar një ajet kuranor tjetër. Allahu i thot pejgamberit alayhi salam, o Muhammed, ti do të vdesësh. Ti do të vdesësh o Muhammed. Por edhe krejt të tjerët pas teje kanë për të vdekur. Dhe tash ne kur e lexojmë këtë ajet kuranor ne e kemi të qartë çështjen e vdekjes. Por çfarë pas vdekjes?
pas vdekjes, në disa ajete, neve në qartësohet se ne do të dalëm para Allah dhe për të dhënë llogari. E tash, njeriu kur e din se nuk është i përgatitur për llogarin që duhet ta jetë para Zotit, ai do të kërkojë domethënë që të jetoj, edhe do të friksohet nga, do të friksohet nga, njëtë sikur një student për shembull, i cili e din se do duhet të dënë në provim, dhe e din se nga të gjitha pyetjet e mundshme, jo do t'i parashtrohen në provim, ai nuk është i përgatitur në asnjërin, ai domethënë do të ketë frikë që të hinë në provim. Por një student që është kujdesur duke i ditë pyetjet, duke i mësuar ata, ai domethënë me zi që pret të del para profesorit dhe të merë notën e merituar. Andaj, njërzit duhet gjithmon të meren me vetën e tyre dhe duhet dhe me thonë të përgaditën për Zotin, sepse kjo përgaditje nuk në bën neve që të largohemi nga Zotin, por kjo përgaditje për vdekje, neve në e ëmbëlson jetën, kjo duhet jetë shumë e qartë në të njërzit. Më thonë, duhet gjithmon të jetë prezent e këmendim, se dikush e ka keq kuptuar përgatitjen për vdekje. Më thonë, kur thot dikush se filani është i përgatitur për vdekje, neve më njëherë na shkon mendja se ai nuk ka lënë na mos pa falë, ai do të thonë nuk ka lënë agjerim ditë pa agjëruar, ai ka kryer haxhin dhe qenë ka i përgatitur. Kto po, se janë obligime fetare, janë shtylla të fesë islame, mirë po përgatitja për vdekje nuk mjafton me kaq, po përgatitja për vdekje do të thonë nënkupton që ti të mundosh të ndërtosh një familje, të shëndosh në cilën familje ti do të gjesh qetësinë, ti do të jesh i lumtur. Me përgatitje për vdekje nënkupton që ti të jesh në shoqërinë e njerëzve të cilët kanë hallë dhe kanë brenga. A dini sa e këndshme është që të jesh arsye dhe sebeb që dikujt t'ia kthesh buzëqeshin. Kjo është Islami. Për këtë na ka motivuar shumë pejgamberi alayhis salam duke na thënë se vepra më e dashur tek Zoti dëshiron që të shkosh me një vepër më dashur tek Zoti. Pejgamberi shumë thjeshta ka qartësuar këtë. Është kush të mbjellësh qetësinë në zemrat e njerëzve. Edhe kjo është. Dhe të gjitha këto përgatitje ti të ëmbëlson jetën. Dhe ti kur ti kesh jetën e ëmbël, ti do të thonë merresh me veten tënde duke u munduar që ti shtosh punët e mira, vallahi dhe billahi, betohem në Zotin e Madh, nuk do të merresh me këtë çështje. Tërmet do të ketë sonte, vërshim do të ketë sonte, apo filloj të frin era, do të mprishet kjo do. Normal do të thonë njeriu që të gjithë jetën e tij, të gjithë jetën e tij e ka harxhuar për ndërtuar një shtëpi. Ai do të friksohet normal. Sepse çfarë nëse mprishet shtëpia mu? Se zemra e tij është e lidhur ngushtë me shtëpinë. Po dikush tjetër do të thonë që e ka të lidhur zemrën e tij me biznes, me tregti. Do thon, ai ka harruar Zotin. Normal do të thon mërzitet. Duhet mërzitet njeriu. Mirë, po jo deri në atë mas kur ai do të thon nuk ka asnjë lidhje me Zotin. Ai nuk ka asnjë komunikim brenda ditëve dhe jetëve dhe viteve që i ka kaluar me Zotin, krejt jetën e ka harxhuar tek ajo pasuri, ndonjë një vëshim. Për 20 minuta shkatërrohet gjithçka dhe tash çfarë? Ose mund të rezultojë me çmenduri, pse se atë që e ndërtoi u shkatërrua, këndej do të thonë me Zotin nuk i ka raportet e mira, si mund të. Po kur njeriu i ka raportet e mira me Zotin, kur njeriu shpreson dhe e njeh Zotin me emrin Er-Razak, se Allah është furnizuesi, ai ka shumë të lehtë, do të thonë ti te kaloj të gjitha këto. Me siguri që çështja e tërmeteve ka ekzistuar qysh në kohën e profetëve. Do donim të dinim ndonjë nga historitë që u kanë ndodhur profetëve, domethënë të ndryshëm, që kanë të bëjnë me katastrofat natyrore, me tërmetet dhe si e kanë përjetuar ato në fakt. Cili janë mesazhet që e kanë marrë? Po. Ariana shumë mirë na flet Zoti në Kur'an për të gjitha këto. Një ajet në surën Ankebut, Allahu xhallashanuhu i përmend disa popuj që Allahu Gjellëshanu i ka shkatruar. Mirë po, dënimi i Zotit nuk ka qenë gjithmonë në përmjet të tërmeteve, por ka qenë, dhe me thënë, në forma të ndryshme. Format që njihen, dhe me thënë, në historinë islame, tek pejgamberët në të kaluarën, janë të ndryshme. Për shembull, Nuhi, alayhi salam, pejgamber prej pejgamberëve të Zotit, popullin e Nuhit, alayhi salam, Allahu Gjellëshanuhu e ka dënuar në përmjet vërshimeve. Ka urdhruar, si dihet dhe me thënë në Kuran, ka urdhruar Nuhin a.s. të ndërtoj një anije, populli Nuhit a.s. janë talë me të, kanë bërë hajgare me Nuhin a.s. Por se Allahu Gjellëshanuhu e Gjellëshanuhu e realizon premtimin e ti, në atë qëfar Allahu ka
premtuar. Dhe pastaj domethënë vjen vërshimi dhe shkatron gjithçka. Allahu xhaleshanuhu ka shkatruar popull edhe nëpërmjet errave të fuqishme që kanë shkatruar çdo gjë. Allahu xhaleshanuhu ka shkatruar edhe popull nëpërmjet tërmeteve. Për shembull, popullin e Karunit, Fironit, Hamanit, janë të gjitha këto domethënë që Allahu i përmend në Kur'an, popullin e Adit, popullin e Themudit, të gjithë këto janë popull që kanë ekzistuar. Mirë po Allahu xhaleshanuhu i përmend këto dhe ne kur ndëgjojmë për shembull për popullin e Adit, për popullin e Themudit, ndëgjojmë edhe në gjuhën arabe për shembull, nëse dikush ka të lexuar në lidhje me çështjen e dënimeve nga ana e Allahu xhaleshanuhu, domethënë si të dëgjoj emrin Ad ose Themud, këta më njëherë domethënë i vjen në mend dënimi që i ka kapluar ata nga ana e Allahut xhaleshanuhu ve xhaleh. Dhe këta domethënë dënime kanë qenë paralajmërime për ata njerëz, pejgamberët e tyre që kanë ekzistuar dhe i kanë thirrë këta popull për të besuar Allahun xhaleshanuhu, për të besuar Allahun, këta pejgamber i kanë paralajmëruar ata dhe ju kanë thënë se nëse siç ka thënë siç paralajmëron një histori domethënë me nga jeta e profetëve, kur një prej pejgamberëve të Allahut xhaleshanuhu, në fakt populli kërkoi nga një pejgamber prej Allahut një mucizë, një mrekulli. Nga ky dhe ndodh domethënë mucizja, ndodh mrekullia, pastaj ju atërheq vërejtin, ky pejgamber i Allahut, ata edhe pse e shohin fuqinë dhe mrekullinë e Allahut xhaleshanuhu për dëshmuar pejgamberllokun e pejgamberit në fjalë, ata përsëri nuk e besojnë, përsëri nuk qëndrojnë në kufit që i paralajmërojnë ai pejgamber, dhe zbret dënimi i Allahu xhaleshanu. Dhe nga gjitha këto, neve na bëhet shumë e qartë se Allahu xhaleshanu nuk është rastësi që neve na ka lajmëruar. Nuk është rastësi që neve na ka treguar kohën kur kanë zbritur ato. Nuk është rastësi që Allah na ka treguar edhe arsyen, për shembull, pse ka dënuar dhe pse ka shkatruar popullin e Adit, i cili popull nuk njihet më. Do thënë i ka përmbys, i ka gëlltit tokë. Pse? Për një mëkat të caktuar që në Kur'anin na tregon arsyen pse. Më thënë martesa e burave me burat dhe grave me gra. Dhe kjo dhe më thënë një dënim për dënim, një mëkat për mëkatëve të rënda nga anë Allahu Gjellëshanu dhe Allah i ka dënuar. Pse të gjitha këto? Për të vetme një arsye, që ne duhet të kemi një pasqyrë të jetës tonë që duhet të jetojmë. Dhe ne duhet të kemi një pasqyrë të jetës tonë që ne të kemi kujdes të madh nga disa çështje, nga disa gjëra që Allah kërkon me imperativ, me urdhër të prerë që të mos shkelen, sepse po që se shkelen ato. Nuk ke çfarë të presësh gjë tjetër pos dënimit të Zotit xhaleshanu. E kur të vjen dënimi i Allahut, aty më nuk ka paralajmërime. Aty më nuk ka si them më herët, nëse do të zbret dënimi i Zotit. Nëse do të ketë shije, ose pas një javë do të ketë tërmet. Aty më nuk ka paralajmëri. Paralajmërimet janë shumë më herët nga Allahu. Këtë mos e bëj, sepse kjo është një punë e fllisht. Kjo është një punë e zezë që Zoti nuk e don. Kjo është shkelje kufive të Zotit. Largohu nga këto. Po njerëzit edhe në kohën e Zotit kemi kështu raste, siç ka pas domethënë edhe në kohën e pejgamberëve, ka thirr pejgamberi Allahut me argumente, me mrekullie të ndryshme, njerëzit kanë qenë në gjumë, nuk i kanë kushtuar as pak rëndësi, janë tallur me to. Domethënë edhe sot kemi ne njerëz që tallen me fe të Zotit. Kemi njerëz edhe që tallen edhe me tërmetet. Për shembull, ne kemi lexuar statuse shumë të ndryshme. Në vend se njeriu domethënë të shtojë istigfaret, të kërkojë faljen, të mendoj veten ku e ka, ai domethënë bën statusin në rrjetet sociale, në botën virtuale, bën statuse duke u tallur me këta fatkeqësi natyrore. Pastaj ka shumë të tjerë të cilët kanë qenë fqinj të vendeve të cilat kanë qenë të kapluara me këto fatkeqësi, është tallur, por edhe e kanë kaluar talljen, duke i paragjikuar ata dhe duke thënë se ata e meritojnë, duke mos e menduar veten e tij se ku është dhe ku gjendet. Për këtë ka pasur fatkeqësi natyrore edhe te pejgamberët e tjerë. Këta i kemi shumë të njohura në Kur'an, shumë të qarta janë në Kur'an dhe të gjitha këto Allahu xhaleshanu na e ka dërguar si një paralajmërim në librin ton, në kushtetutën ton të them, në librin që ne udhëzohemi dhe kërkojmë xhenetin e Zotit. Në Kur'an na ka treguar se kjo është rruga që ne kemi dënuar disa popull dhe nga kjo rrugë ju duhet të largoheni dhe nuk duhet të provokoni dënimin e Allahut xhaleshanuhu ve xhaleh.
Po, Zoti nuk e ndryshon gjendjen e një populli përpara se vetë ky popull sa ndryshojë gjendjen e vet. Si mund të na elaboroni këtë fjalë të Zotit? Inna Allahe la yughayyiru bikum hatta yughayyiru ma bi anfusihim. E thash në gjuhën arabe me qëllim që të ngëllon shumë mirë kjo fjalë dhe është mirë domethënë që të jetë si moto e bisedave tona të përditshme me shoqërinë tonë, me familjen tonë, për çdo gjë që përjetojmë, të mos fokusohemi vetëm tek tërmetet, por në çdo gjë, domethënë që ne përjetojmë, qoftë edhe mërzitë tona, qoftë edhe problemet, qoftë edhe ngjecjet tona në shoqërinë domethënë që i posedojmë. Allahu nuk ndryshon gjendjen e një populli, por duhet populli ata njerëz të ndryshojnë gjendjen e tyre, e që më pas Allahu xhaleshanu të ndryshojë gjendjen e atij populli. Lusë Allahu Gjellëshanu që Allahu të mos në dënoj dhe të mos në sprovoj me gjëra që ne nuk kemi mundësi të durojmë. Gjithashtu lusë Zotin Gjellëshanu që Allahu të ne mundësoj të jemi nga njerëzit të cilët mundohemi që në maksimum të jemi të përgaditur që dalim para Allahu Gjellëshanu me veprat të mira dhe sa më pak të kemi veprat këqija në peshorën tonë. Mirë po, më vjen keq të them, dhe nuk e përjashtoj, betohem në Zotin e madh, nuk e përjashtoj as pak veten time në këtë që e them. Gjendja jonë, është të merruese. Kur është në pyetje, praktikimi dhe kur është në pyetje, regullat që ne duhet të respektojmë nga Zoti Gjellëshan huve Gjellë Gjenanë. Pejgamberi a.s. në ka të reguar do me thonë se kur Allahu Gjellëshanu e dënon një popull. Për shembull, në një hadith të ti në qartësohet dhe në e bën të qartë dhe në thotë në një popull ku shtohet zinaja dhe në një popull ku shtohet kamata, me thonë njëzit punojnë me të madhe me kamat dhe nuk janë as pak do me thënë të kujdeshëm ndaj këtire dy gjërave, ai popull vetëm se e ka merituar më dënimin e Zotit. Dhe tash, çdo njëri prej neve, duhet të mendoj vetën e tyre. Se si është në lidhje me këto dy gjëra që i ka përmend pejgamberi alayhis salam. Pastaj, në një kohë, kur njerëzit do të imbuloj egoizmi, do të harrojnë çka është bamirësia, kur do të mendojnë vetëm për vetën e tyre, do të shtohen fatkesit natyrore. Është shumë normale kjo. Në një kohë ku njerëzit do t'i normalizojnë mëkatet. Më thonë, e din se është mëkat. E din dënimin që ka përsaktuar Zoti për atë mëkat. Dhe do të qëndroj sikur s'ka ndodhur asnjë gjë hiç. Atëherë do të ndodhin këto fatkesi natyrore. Në një kohë kur do t'i humb vlera nënës, do t'i humb vlera babës, në një kohë kur nuk do të respektohet gruaja, në një kohë kur nuk do të respektohet buri, në një kohë kur nuk do të kushtohet kujdes fëmijës, në një kohë kur do të zotëroj ignoranca, në një kohë kur njerëzit do të ja kthejnë shpinën fjalës së Zotit, në një kohë kur do të thret ezani dhe njerëzit nuk do të kenë as pak problem të qëndrojnë të shtrirë nëpër kafe apo nëpër shtëpitë e tyre duke shikuar futboll apo filma serik, domethënë, dhe nuk do të reagojë as pak zemra e tyre. Në një kohë kur njerëzit nuk ndjen as pak keq edhe pse dikënd e ka bërë që të qajë dhe të vajtojë. Në një kohë kur njerëzit me vetdije të plotë zhgënjejnë dhe mashtrojnë të tjerët, në një kohë kur bëhet tradhti e madhe në mes ortakëve në bizneset e tyre, çfarë mund të presësh? Por të gjitha këto që i përmendëm, cila mungon në shoqërinë tonë? A mund të themi se është në vendin e duhur respekti i prindërve? O sot, o kur, për fat të keq, ndëgjojmë vajin e nënave dhe prindërve të cilët qajnë për fëmijët e tyre, fëmijë këta të cilët janë të pakujdesshëm ndaj prindërve të tyre. O sot, o kur, do me thënë, njerëzit vajtojnë dhe qajnë në lidhje me çështjen e tregtisë, sepse shkon, do me thënë, blen diçka tjetër, ndërsa të del komplet diçka tjetër, dhe ai me vetdije të plotë bën këtë, qëllimi i tij dhe sinimi i tij është vetëm të fitojë. O sot, o kur, do me thënë, është shtu lojrat e fatit dhe të bigjozit. Ka njerëz, do me thënë, që të gjithë kohën e tyre ja kanë kushtuar vetëm kësaj. Të rritan, ku i kemi sot? Ata të cilët janë
arsyeja dhe bosht i ndryshimeve në vendin ton, ku i gjejmë? Në të flasim për qytetin ton, por edhe në qytetet e tjera shqiptare kemi të njëjtën fotografi. Sa janë të mbushura bibliotekat me studentë me nxënës që duhet të mësojnë? Sa janë të mbushura kafet? Sa janë të mbushura lojrat e fatit, sa janë të mbushura lojrat të ndryshme, do të thonë bigjozë, këto gjëra që janë të ndaluara islamikisht, do të thonë haram janë. E tash, nëse del, do të thonë pastaj nga çështja e egoizmit. Unë nuk gaboj nëse them ligjëratën e festës Kurban Bajramit e kisha për çështjen e bamirësisë dhe kërkoja material në lidhje me bamirësinë, që të dhe ligjërata më mirë para gjematit, që të shërbem, do me thënë, në përmjet asaj ditë e gëzimi, të motivojmë, të fillimisht vetë vetën, edhe të tjerët, që t'jenë më bëmirës. Dhe hasën e një material shumë interesant, njërzit në të kaluarën, kanë qenë më bëmirës edhe pse nuk kanë qenë musliman. Për shembull, në luftën e Bedrit, tregohet një, për një person cilin pejgamberi alayhi salam, ka thonë, në qofë se e takoni, një person me emrin Ebu Bakhtir, ka thënë, mos e dëmtoni dhe mos e vrisni dhe asë një gjë mos i bëni. Arsyeja, ki ka qenë dhe me thënë, ka arë për të luftuar musliman, po pëse mos me e dëmtu, sepse në kone bojkotit në Meke, ku kanë qenë të bojkotuar muslimanët, ki person nuk ka, edhe pse e ka pas armik për nga mberin a.s. Edhe pse ka qenë dhe me thënë, nuk e ka dashur atë, por zemra e ti nuk ka mundur të qëndroje e qetë kër i ka parë ata se kanë qenë duke vuajtur. Po s'ka qenë musliman. Edhe raste e raste të tjera, ndërsa në kohën e sodit, njerëzit din për vlerën dhe për shpërblimin e bamirësisë. Në kohën e sodit, njerëzit din për të për shpërblimin e madh që ka përcaktuar Zoti për bamirësinë. Por çfarë? Sot njerëzit bamirës nuk i gjendën ai prindërave të tyre. Me thënë, sot njeriu shkon, shëtitet, han, pin në vende të shtrenjta, por në qoftë se një kafe babës ja paguani duket e madhe. Në qoftë se për shoqëri të tregohet domethënë se është i ngritur, të tregohet domethënë se ka jetë të mirë, paguan dakat të shtrenjta. Por domethënë ka njerëz cilët 30 vjet i ka bë, 40 vjet i ka bën, nënën dhe babën i ka gjallë, asnjëherë nuk i ka marrë që del me ato domethënë dhe të jep një dakë dhe t'i gëzoj ato. Të mos bëhet fjalë domethënë për ndonjë dhuratë që t'rgojnë në shtëpinë e tyre. Egoist ndaj vetë, ndaj prindërve. Ka njerëz që janë egoist ndaj fëmijëve. Ka prindër që ne për çdo ditë ballafaqohemi me këto raste dhe këto domethënë janë alarmante. Dhe këto duhet bisedohen, fëmijët e vetë nuk kanë qka të hadhe, nuk kanë qka të pinë, luftojnë dhe me thanë me kafshatën e gojës, dhe sa baba pasurin që fiton e hargjën në përlera të fatit. Me thanë, mendon vetëm për vetën e ti, dhe është ngrit bamirësia, është ngrit mirësia, është ngrit e mira dhe me thanë nga zemra e ti. Çfarë mund të presësh nga një popull që ka njerëz të tillë në këtë drejtim? Do të thënë nga një shoqëri që atash ndodhin këto. E po ndodhin sepse kjo është realiteti jon. Nëse të ketë një program special vetëm për të folur për dukuritë negative që janë pjesë e shoqërisë tonë, do të thënë janë të shumta. Dhe tash kur ti noton, të mos them do të thënë qëndron, por noton në të gjitha këto gjëra që i përmendëm. Dhe pret diçka të mirë nga Zoti. Është e pamundshme. Thënë, të mbjellësh, mos respekt nga Zoti, dhe të prezësh shpërblim nga Allahu, me thënë, është diçka që gabimisht je duke vepruar, je duke pritur diçka shumë gabim, por ndryshoje veten tënde, kujdesu për veten tënde. Mundo, me thënë, që në përmjet fjaleve, në përmjet veprave, në përmjet sjeljes tënde, mundo që të shërbesh pozitivisht kësaj shoqërie, mundo që në përmjet dijes tënde, që të shërbesh me dije dhe me njohuri tua, njerëzve me cilët jeton, në përmjet dijes dhe njohurisë tënde, mundohë që njerëzit të largosh nga jo që fara ta bëjnë e që nuk është e mirë dhe nuk është e hajrit. Mundohë që në përmjet tregtisë dhe biznesit dhe punës që e bënë, ta bësh atë me nderë, ta bësh atë me respekt, sepse nuk është obligative, nuk është kusht që të mashtrosh diko për të jetuar. Nuk është kusht që të lëndosh diko për qenë ti i lumtur. Më thënë, shumë gabimisht janë të kuptuara gjërat. Më thënë, jeta e qetë, jeta e lumtur, mund të jetohet vetëm atëherë, kur njerëzit do të jenë të sakt në kujdesin ndaj vetes e tyre dhe me veten e tyre të mundohen të jenë të hajrit në vendin ku ata jetojnë. Sepse ne jemi umeti pejgamberit alayhis salam.
Dhe ky pejgamber ka ardhur mëshirë për të gjitha botërat, kështu siç na e thot Zoti në Kur'an, që i bie mëshirë për tokën ku jeton, mëshirë për qiellin, mëshirë për pemët, mëshirë për bimët, mëshirë për njerëzit në përgjithësi, por mëshirë edhe për fëmijët edhe për muslimanët edhe jo muslimanët, mëshirë për të gjithë. Dhe ne jemi umeti i tij, ne e themi se ndjekim rrugën e tij. Andaj, në qoftë se ne ndjekim rrugën e tij, ne duhet ta dëshmojmë ndjekjen e rrugës së pejgamberit alayhis salam, duke qenë të hajrit dhe të dobishëm në çdo vend ku jemi. Pikrisht, po. Fakti dhe unë me mendimin që në të ardhmen duhet të diskutojmë një temë që ka të bëjë me këto dukuri negative që janë përhapur në shoqërinë tonë. Shpresoj le të jetë një debat ai. Ndërkaq që përpara se t'ju falenderojmë për prezencën, që të mos ju vonojmë edhe në namazin e ditës së premte, cila do të ishte porosia ose fjala juaj për në fund? Porosia e jonë duhet të jetë ajo çfarë Allahu xhallashanuhu dhe pejgamberi alayhi salam na ka udhëzuar në Kur'an dhe në hadithet e tij pejgamberi alayhis salam. Të mundohemi që të jemi nga njerëzit të cilët si musliman që thiremi, si musliman që jemi, të dëshmojmë para çdo gjëje që na rrethon se ne jemi ata që synojmë xhenetin dhe ne nuk kemi asnjë qëllim tjetër në jetën e kësaj dunjoje, përveç se në përmjet ati qëllimi, në përmjet asaj vepre, të arim gjenetin e Zotit Gjellëshanu. Duhet të jetojmë me moton, kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Thuaj, namazi im, kurbani im, jeta ime, çdo gjë që unë e bëj në këtë dunjo, është thjesht për Zotin tim. Të gjitha punët që i bëjmë, të gjitha gjërat në cilat do më thonë shkelimi, mëkatet në cilat shkelim, të jenë do më thonë të kujtojmë Zotin. Më thonë, për të mirën që e bëjmë, të dim do më thonë dhe të jemi të sakt se të mirën do të apresim. Për të këqia që i bëjmë, të kemi bindje të plotë, se ne mundet të tallemi me hoxhallarët, mundet të tallemi me gjërat që na këshillojnë hoxhallarët, mësuesit tonë, mund të tallemi me njerëzit e dijes, kur ata na këshillojnë për diçka të mirë. Mirë, po një gjë do të thonë, ne nuk mund të ikim asnjëherë nga ajo. Gjërat që ne i paraqesim nga Kurani dhe nga Suneti i pejgamberit alayhis salam janë gjëra që Allahu xhallashanuhu më qëndron mbas këtyre. Nuk janë gjëra, nuk janë fjalë në erë. Në qoftë se ne themi se për të mirën, me të mirë do të shpërblesh, kjo do të ndodhë, dhe kjo do të ndodhë në këtë jetë, do ndodh padyshim me shpërblimin më të madh në jetën tjetër. Dhe në qoftë se themi për të keqen, me të keq do të shpërblehesh. Dhe kjo do ndodh në këtë jetë, pastaj domethënë do ndodh edhe në dynjën tjetër. Andaj, përfund dua të them që ne jemi bërë domethënë si njerëz, si shoqëri shumë egoista dhe mendojmë vetëm për veten tonë. Dhe jo oso të kur më shumë probleme kanë njerëzit sesa donjëherë domethënë në historinë edhe para islamit edhe në kohën e pejgamberit alayhis salam. Dhe kjo nuk ndodh për asnjë arsye tjetër, por për vetë faktin se nuk zgjidhen problemet e tua nëse ti vetëm mendon vetëm për veten tënde. Mirpo, problemet e tua zgjidhen nga Allahu xhallashanuhu. Pa ndihmën e Zotit nuk bëhet asnjë send hiç, por që të kesh ndihmën e Zotit, që Allahu të zgjidh problemet e tua, duhet të jemi shumë kujdesshëm dhe të jemi në shoqërinë e njerëzve të tjerë, të mos mendojmë vetëm për veten, por të mendojmë domethënë edhe për të tjerët dhe të ndërtojmë një shoqëri duke u munduar që të jemi të kujdesshëm edhe për të tjerët. Gjithashtu dua të them se nuk duhet të tolerojmë këtë flas domethënë veten e parë, çdo njëri prej neve, qoftë unë, qoftë ti, qoftë çdo një prej shikuesve që na ndjek në këto momente. Aty domethënë ku bëhet padrejtësi, nuk duhet të ulim zërin. Aty ku e dim se mund të ndikojmë pozitivisht me këshillat tona, duhet të veprojmë. Të mos jemi domethënë nga njerëzit që e shohim mëkatin, e shohim të keqen, por nuk reagojmë as pak. E tash kemi një histori, një hadith domethënë, një rast nga që na tregon pejgamberi alayhis salam, Allahu xhallashanuhu urdhëron melaiqet për të zbritur dënimin në një popull, në një vend. Dhe ata kur shkojnë të dënojnë atë vend,
në qendrë të ati vendi, në qendrë të ati vend banimi, e gjenë një person, i cili ka qenë shumë adhurues i madh i Zotit. Dhe kthehen tek Zoti dhe i thonë, o Zot, çfarë bëjmë me këtë? Është e vërtetë që këta të tjerët kanë bërë mëkate dhe kanë merituar dënimin tënd. Por ki që është adhurues shumë i madh, me këtë çfarë bëjmë? Allah thot, fillojeni dënimin nga i person. Arsyeja pse? Sepse ai e ka njohur të mirën dhe ka lejuar që të gjitha ato mëkatet të bëhen në atë vend. Tash në këshillat tona ka mundësi dikush të preket, ka mundësi dikush të nervozohet, ka mundësi dikush të hidhërohet. Mirë po, më mirë të hidhërohen njerëzit, sesa ne të jemi arsye që të ulim zërin tonë dhe të mos e ngritim zërin ndaj padrejtësive dhe të hidhërojmë Zotin tonë. Në kështu raste të fatkeqësive natyrore, njerëzit duhet të shtojnë sa më shumë istigfarin. Duhet të shtojnë sa më shumë kërkimin e faljes ndaj Zotit. Duhet të shtojnë veprat e mira, duhet të largohen nga veprat e këqija, duhet të mundohen që të logjikojnë dhe të mendojnë për veten e tyre se ku kanë gabuar. Duhet të jenë shumë të kujdesshëm dhe në gjërat që nuk i dinë, në mëkatat që nuk i dinë, ose të ndëgjojnë ose të lexojnë. Dhe të mos lejon, domethënë, të binë në gjëra që Allahu xhaleshanuhu na i ka ndaluar. Dhe krejt në fund, do të kisha përmendur një thënje të Aliut radiallahu anhu, që është madhështore sa i përket temës për cilën jemi duke biseduar. Thot, Aliu radiallahu anhu, nuk ndodhin fatkeqësit dhe nuk zbret dënimi tek një popull përveç se ata janë mëkatar. Dhe nuk ngritet dënimi dhe nuk jetojnë të qetë një popull përderisa ata nuk kthehen pas mëkateve në istikfar dhe në kërkim falje ndaj Zotit e tyre. Në qoftë se kemi shkelur ligjet e Allahut, Allahu është falës, Allahu është mëshirues. Allahu xhallashanuhu na ka premtuar falje që nuk ka përcaktuar kufi. Në qoftë se njeriu i shkon me mëkat të Zotit dhe mëkatet e tij kanë kapluar qiellin dhe tokën dhe kërkon falje dhe istikfar të sinqert tek Zoti, Allahu jo vetëm se ja fal, por të gjitha këto mëkate ja shndron në vepra të mira. Allahu na ka bërë me dije se ne të gjithë gabojmë, por Allahu xhallashanuhu neve përsëri na don. Allahu xhallashanuhu neve shumë dëshiron që të na çon në xhenet, në parajs, sepse Allahu për ne ka dërguar Kur'an, ka dërguar pejgamber. Të gjitha këto i ka bërë për ne. Andaj ne këto nuk duhet t'i anashkalojmë, por ne duhet të jemi të kujdesshëm ndaj gjithë këtyre dhe të mundohemi që pas mëkateve që i bëjmë, pas shkeljeve të ligjeve të Zotit që i bëjmë, ne jemi njerëz, ne mëkatojmë, ne gabojmë, jemi fëmijë të Ademit alayhiselam, babai jon ka gabuar dhe të gjithë njerëzit do të gabojnë. Mirpo Allahu xhallashanuhu shumë tepër e don një njeri i cili pas mëkateve, pas gjunaheve që i bëjnë, i kthehen Allahu xhallashanuhu me tobe dhe me istikfar, me kërkim falje. E kërkimi faljes nuk është çështje e rënd, por është qëndrim, është vendosmëri e personit që të merr në jetën e tij dhe të mundohet që të luftojë djallin e mallkuar i cili dëshiron që njeriu ta hum dhe ta dërgoj në humner, ndërsa Allah dërgon që të na dërgojë në xhenet, duhet luftojmë kundër djallit, kundër tekeve, kundër dëshirave, kundër çejfeve tona që janë në kundërshtim me ligjin e Allahut, nga se kështu jemi të thirrur të bëjmë, por në qoftë se nuk i lëm këto, jo tërmete, jo vërshime, por edhe në qoftë se nuk do të ketë as dritje të tokës, nuk do të ketë as erë, nuk do të ketë as vërshime, njerëzit të cilët nuk i praktikojnë dhe nuk i respektojnë ligjet e Allahut, natë dhe ditë janë në tërmete, por jo në tërmete që vinë si pasojë fatkeqësive të natyrore, por në tërmete në zemrat e tyre, në trurin e tyre, në shpirtin e tyre, netët e tyre do të jenë pa gjumë, ditët e tyre do të jenë domethënë me zhgënjime, me mërzia, me brenga, me halle, vetëm sepse ata kanë shkelur në ligjet e Allahut xhallashanu. Po, dash Zotit mos jemi të tillë, dash Zotit të përmirësojmë gjendjen tonë. Ne ju falenderojmë shumë që ndahet nga koha juaj, Zoti ju shpërbleft për mundin dhe për kontributin. Faleminderit edhe një herë Ariana për ftesën që na e bët. Lutem edhe një herë Zotin që Allahu ju shpërblej edhe juve për punën e mirë që bëni dhe për thirrjen e të gjithë njerëzve të cilët ju jepet mundësia. Kam rastisë domethënë disa miq, disa shokë të mi që kanë qenë në programin tuaj, studentë shkëlqyeshëm, edhe njerëz që kanë qenë pjesë shoqërisë time që më kanë lajmëruar, të cilët kanë qenë në programin tënd
dhe kanë pas mundësi të flasin, domethënë për dëshirat e tyre, për zanatet e tyre, për dashurinë që kanë ndaj sportit. Kjo domethënë është një mundësi shumë e mirë për të gjitha këta. Lut Zotin të shpërblej ti, të të jep sukses në çdo hap që e bën në jetën tënde, të truaj nga çdo gjë e keqe dhe të ta mundësoj çdo gjë që është e mirë. Të njëjtën lutje e bëj edhe për të gjithë shikuesit ton, duke shpresuar në mëshirën e Allahut, në të mirat e Allahut xhalleshanuhu dhe duke lutur Allahun xhalleshanu që Zoti të na e mundësoj që të gjithë të kontribuojmë për qytetin ton, për shoqërinë ton, për vendin ton, me mundësitë që ne i kemi, vetëm e vetëm që të kemi një stabilitet, të kemi një jetë të mirë në këtë dunja të shkurtër, nga se suksesi i korur në këtë dunja do të jetë shpërblim tek Allahu xhalleshanuhu me xhenet i cili do të jetë i përhershëm. Po, dhe ne i paskënditemi lutjes tuaj. Faleminderit edhe një herë. Pra nderuar ka qenë ky i ftuari për ditën e sotme për një temë që kemi diskutuar, temë e cila kishte të bëjë domethënë me çështjen e fesë, pasi që është edhe ditë e premte. Kur jemi tek ditë e premte, edhe një herë ju rikujtoj që të mos harrojmë domethënë të dërgojmë sa më tepër përshëndetje mbi profetin e fundit, familjen e tij të ndershme dhe shokët e tij fisnik. Vazhdoni dhe më tutje me pas mëngjesit.